Qitin laknur të kallamojt me qepë të reja. Këtu i kemi dy tuba qepë, përbërësit i kemi këto. Dy tuba i kemi qepë, qepë të reja, shumë të mira jonë. Edhe këtu mil të misrit kemi edhe mil të gryt. Një 80 gram vaj i kemi, edhe jogurt. Këtu 400-500 gram i kemi, që këtë tepsi për mëroj. Edhe janë që ti ngrimi qepë të reja. Pite të shëndetshme me mill misri shumë e shqishme është. Nga shpesh marojnë. Do është këtë recept më javë të regullu edhe njëve. Që edhe në bon, edhe në këtë reja, edhe me kore, me gadis. Shumë të mira janë të shqishme. Edhe dy voj i kemi, se qapë të regoj edhe një pluhur për pjekje. Qësë një lukë kryp. Pak të pushojnë pak me kryp. Në të zbulten. Tare duhet pak për ndryllë me dorë. Ashtu ashtu, kripa i zbut. Mes pari them t'i ve. Qesim 200 mg jogurt, një gotë, në qesim vajin, këtu 80 mg vaj i ka, nga shpej këtë recept edhe i shishën lukë krypë jo me mush plot duhet me përvu apet dhe qisim një gotë Miell misri, ki miell është i sarit, do të prevoj edhe një gotë, dy gota, për
qa tepsi edhe një gjus gotë e mëz. Qesim jo 3 lugë mjëll. Mjëll të grytë, gati 100 mg mjëll të grytë. Qesim një plumë për pjekje. I përzinat të gjithë për bashkë. Ta masi torte. Ta marrash përzia. Si buke kallamojt. Tepsin kemi qitë vaj, e lim që tepsi. Mirë. Gjerë për nëzhej nga furru. Hazër e kemi materialin. Të bojna. Kjepë pak i ndrydhë me dorë. Në të zbutën. Me kjepë të reja pite të kallamojt. Me kjepë të reja. Shumë e shishme është. Me ku marruz disa herë. Shtash pja për kallëzë i juve. Ti kemi pregatit ta manjon. Kallëgjën e kemi gati. Edhe qesim një tepsi. Tepsia është që kja ma e ma dhe rëmullakët. Të e lojna u sipri, pak. Ta shrim si torte. Kura është gati. Kura të manë ko kanë zirë. Ja që jesim kepë të reja, që e kumë bu gati. Pitja gati, edhe këtë brumi shtë ja qesim, shëna kam jetu me qesim pak jogurt, pak edhe një 150 gram që. I haqë shëna këna lumë për i kësajnë, ja qesim. Mëllë të grytë, mëllë të grumit. Që thoi nana, mëllë të grumit. Në qesim pak jogurt.
Qesin ka pak vaj. Pak të të lagim, më shqipri ka pak. Se kemi qitë edhe mbrenda, ka. Një tri lugë. Pjekja 250 gradë, përsisht të në pikëshyrim, sa do të na pjekët. Sa minuta do t'i bëmë, që shpër i di një pjekë, shumë i pjekë, bismilla. Shumë po doku që mirë u bo. E lari përbëm të ashtë pjekë. Gja u bo si torte, të presim ka s'kemi u pak. Pak jogurt. E lina me jogurt pak të zbutet. Njeve nga boftë mirë, ju përshëndes. Pitja, Laknur i Kallamojt. Gati e kemi, e presim. Ju faleminderit. Pitën e kemi gati, nga boftë mirë, ju përshëndes. Ju faleminderoj që një gotë me ajran të lala që shithojmë. Të gjithë shikuzve me faleminderit shumë. Radhën e ka videja qeter, qetë sot, qetë recetë e këmë pregadit. Shumë i mirë, faleminderit shumë. Edhe i shpejt pjekja u bo. Presëm 10 minuta këtu 260 gradë që shpër e di jenë pjekë shumë mirë. Faleminderit shumë, ju përshëndes, ju faleminderoj.